Tani do fillojmë provimin, do shpërndaj fletat e provimit, bëni gati 200 lekëshat, lërini në bankë se do vi t'jua mbledh kur t'ju jap fletën e provimit, mos bëj asnjëri as gëk, as mëk. Mos flisni me shokun, me shokun e bankës, as para as mrapa. E, mirë, futeni çka keni nëpër bankë, futeni në çantë, edhe shikoni mos keni shkruar ndonjë gjë nëpër bankë, se atëherë automatikisht 4. Po çfarë thash, më çfarë thash? Sa po thash mos flisni? Shumë bukur, filloni provimin, kush ka pyetje të ngrej dorën. Hëme, direkti, për pyetje, po fshi lexoj herë pyetjen mirë, lexoje direkt në dorën kjo, a, çfarë ke? Ha, au, po që pas që ka bo gabim. Atëherë, grupi A, grupi A, më dëgjoj vetëm grupi A, grupi B vazhdoj me provimin. Grupi A, pyetja 2 është gabim, hiqeni fare, do ja jap në fund fare, masi ti marroni gjitha pyetjet, do ja shkruaj tabelë dhe shikojeni pyetjen 2, se që ka shkruaj gabim, a, printeri. E ka bë printi gabim. Kush flet aty mbrapa re? A e qepni gojën, shifni provimin. Oj këta. Unë këtu këta, do të kopjojnë këta. Kur i ka ba zysha këta? E zot. E çdo ja vena njënit 4 për zotin. Kam kopa vën 4, a kaq po ju them. Sa na iku stilolapsi. Zoti ma. Vazhdoni provimin ju, në qoftë se ju pëlqeu kjo video, jepini like edhe follow këtu në TikTok për më shumë video. Vazhdo provimi thashë re.